Pas 8 vitesh martes ndahet shifti i famshëm. Pas 8 vitesh martes, shifti i njohur i kanë në fund martesës së tyre. Bëhet fjalë për aktorin Chris Pratt dhe aktoren Anna Faris, të cilët e kanë dhënë vetë lajmin e ndarjes për nëse postimeve në rrjetet sociale. Unë dhe Anna jemi të trishtuar t'ju themi se po ndahemi ligjërisht. U përpoqëm për një kohë të gjatë. Jemi të zgënjur. Djali ynë ka dy prindër që e duan shumë dhe për të mirën e tij duam që kjo situatë të jetë e zgjidhur në privatësi. Ne akoma kemi shumë dashuri për njëri tjetrin. Do ta vlerësojmë gjithmonë kohën e kaluar bashkë dhe respekti nuk do të ndryshojë. Ka shkruar Pat në Facebook. Çifti i famshëm kanë së bashku një djalë.